Gjukata re kushtetuese mori një tjetër vendim të rëndësishëm këtë radh në lidhje me të shështjën e pronave. Pas kërkesës e bërnë nga shoqata, prunësime, drejtësi, për shfuqizimin e disa neneve të ligjit si dhe disa vendimeve të këshilit të ministrave, gjukata vendosi një zëri pranimin e dy prej tyre. Fjalla është për rëzimin e dy pikave në nenin që fletë për metodologjin e vlerësimit të tokës së këthyër ishpronarit në raport me të gjithë si përfaqen e njohur me vendime po ashtu u hodhë poshtë dhe kufiri financiar prej 100.000 dolarës për kompensimin financiar. Kushtetuesja i kërkoj kuvendi që të bëj plotësimet ligjore pas këti vendimi.